Adhuruesi të muzikës së mbretit të popit, Michael Jackson, qytetar të Durrësit, por dhe vizitor, ka ndjekur me emocione të papërsëritshme muzikën e legjendës. Një shfaqje e jashtëzakonshme është zhvilluar në shëtitoren Taulantia mbrëmjen e Saintes. Koncerti vokal, homazh për Michael Jackson, historia dhe legjenda e mbretit të popit, është mirëpritur nga të gjithë. Ky event i muzikës u krijua nga dirigjenti i famshëm italian Roberto Morlinelli. Në një prononcim për Adrianet, ai u shpreh se bashkëpunimi ishte shumë i mirë. Prima volta in questa bellissima spiaggia città di Durazzo. Sì, molto bella. Hera e parë për mua që vinë në këtë qytet me këtë plazh të mrekullueshëm. Këtu është kaq bukur. Ideja lindi se unë kam pasur në të kaluarën shumë organizime për koncerte me këngëtarë të famshëm si Madonna, Prince e të tjerë. Këtë herë vendosëm që të i kushtoheshi muzikës së Michael Jacksonit, që është një këngëtar i madh. Ka bërë kaq muzikë të mirë. Dhe ishte bukur sepse e sollëm si bashkëpunime teatrin e operës dhe baletit. Për provën e parë dhe gjithçka shoi mirë. Këto janë këngë të gjitha të Michael Jacksonit, ndër më të famshmet. Do ta nisim me këngët e tij të njohura dhe do ta mbyllim me një këngë që i kushtohet mbrojtjes së mjedisit. Pasi ashtu siç dhe ju e dini, Michael Jackson në fund të karrierës së tij ju përkushtua muzikës duke vënë në fokus apelet për mbrojtjen e mjedisit. E altre canzoni molto famose. Edhe vokalistët Clarissa Vici dhe Mattia Sciascia folën rreth emocioneve të tyre për këtë koncert. Ciao a tutti amici di Durazzo. Përshëndetje të gjithëve miqve në Durrës. Gjithmonë ka emocione përpara një koncerti sepse gjithmonë ka adrenalinë. Unë jam shumë e lumtur që jam në Shqipëri. Është hera e parë që vinë në Shqipëri. Me këtë projekt shpresoj të kënaqemi me mbretin e muzikës. Në fakt të përpiqem, jo thjesht që të imitoj, por që të përcjell mesazhet nëpërmjet këngëve të tij. Grazie a voi. Ciao. Viva. Allora, diciamo che per quanto mi riguarda mi Por mua është shumë e vështirë, sepse do të bëj edhe balerinin dhe ju e dini sa i talentuar ka qenë Michael Jackson si këngëtar. Këtu është kaq bukur, vendi është i mrekullueshëm, ushqimi po kështu është i mirë dhe shpresoj dhe uroj që t'ja kalojmë mirë së bashku. Grazie a voi, grazie a voi. Në këtë koncert, orkestra simfonike e Teatrit Kombëtar të Operës dhe Baletit dhe ansambli popullor dhe vokalistët italian Clarissa Vici dhe Mattia Sciascia interpretuan disa nga këngët hit të njohura në të gjithë botën të Michael Jackson.